Olt Pyluk Bashi, një nga figurat kryesore të Partisë Demokratike, në një intervistë për televizionin Adrianet, ka analizuar gjerësisht atmosferën politike në vend, duke u përqendruar tek qyteti i Durrësit. Antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike shpreh besim plot se opozita do të fitojë zgjedhjet e përgjithshme, që do të zhvillohen në 25 prill të vitit 2021, pavarësisht ndryshimeve në sistem nga forca qeverisë. Ndërsa grabitja e dhunshme e votës nga Partia Demokratike nuk do të tolerohet. Partia Demokratike me 25 prill hyn për të fituar. Partia Socialiste bëj si doj sistemin, ne hymë garë, fitojmë dhe i mundim. Partia Socialiste Edi Rama ka pak shanse që të fitoj përball koalicionit partive opozitare, të udhëhequra nga Partia Demokratike, dhe pavarësisht të rregullave të shkelura, pavarësisht prishjes asaj që quhen rregulla për zgjedhje të ndershme, ne jemi të vendosur për të hyrë dhe jemi të qartë që ne fitojmë. Askush nuk do ta tolerojmë më këtë grabitje të dhunshme praktikisht që është bërë shqiptarëve dhe në mënyrë të veçantë në Durrës. Durrësi është skena e krimit ku kriminali erdhi dhe përsëri u largua se u trem nga ajo që kishte parë. E kam fjalën drejt për drejt për kriministin. Është ai që në vulën e tij, me firmën e tij, të paktën në 15 nga 20 vitet e qeverisjes së qytetit Durrësit nga Partia Socialiste, në 15 vitet e fundit është ai që ka përcaktuar atë band e cila ka zhveshur, grabitur qytetin, ka shkatruar, ka betonizuar, praktikisht i ka marrë jo vetëm nostalgjinë dursakve, por i ka tëmtuar rënd edhe të ardhme të paktën atë të afërt. Gjë që ne marrim përsipër që duke marrë pushtetin për qeverisur Shqipërinë dhe sapo të na jepet mundësia Durrësin, ta rikthejmë mbrapsht. Ish deputeti që ka përfaqësuar Durrësin për vite me radhë në kuvendin e Shqipërisë e vë theksin të mungesa e një kryebashkiaku të zgjedhur në qytetin bregdetar. Pyluk Bashi shprehet se bashkia është ndryruar në një drejtori rajonale të qeverisë vendore, pasi kryeministri e ka shkatruar autonominë vendore. Është imperativ për gjithë Shqipërinë, por më veçantë për Durrësin. Durrësi është shembulli më i shëmtuar, i kësaj situate absurde ku Edi Rama e çoi vendin dhe detyroi më pas që të merren dhe vendime shumë të rënda, shumë të vështira, por që kanë ndërgjegjësuar jo vetëm shqiptarët, por edhe ndërkombëtarët për mënyrën se si Edi Rama ka shpartalluar çdo formë bashkëtese politike, demokratike, institucionale, ka shkatruar çdo formë qeverisje demokratike. Ne e dimë që gjatë gjithë këtyre 7 viteve ai ka dërmuar decentralizimin e pushtetit. Në kohën e Partisë Demokratike, kryetari i Bashkisë Socialiste, në rastin konkret, kryetari socialist që gjatë këtyre viteve praktikisht edhe vazhdoi të vithte Durrësin, zoti Darko, kishte gëzonte autonomi vendore, sepse Partia Demokratike respektoi autonominë vendore, ndërkohë që Edi Rama e ka shkatruar autonominë vendore. Ky nuk është pushtet i zgjedhur, por pushtet i emëruar nga qendra. Shihni se si sillet pushteti vendor dhe kreu i saj kur vjen kryeministri. Një raportim si administratë thjesht, jo si një pushtet i zgjedhur nga populli, sepse është de facto pushteti i emëruar. Dursakët nuk kanë nevojë për këtë. Dursakët kanë nevojë që ta përcaktojnë ata kush i qeverisë. Qoftë në ekzekutiv, kryetari i bashkisë, qoftë në këshillin bashkiak. Ka nevojë për pluralitetin e këshillit bashkiak, në mënyrë që të ketë debat publik në sy të gjithëve për interesin, të ketë konfrontim midis një majorance dhe një opozite lokale për interesat e vogla, jo vetëm për interesat e qeverisjes së madhe, për hallat që kanë dursakën në lidhje me urbanizimin, në lidhje me plerat, në lidhje me trafikun e rënduar, në lidhje me të gjitha problematikat me taksat vendore e tjerë që dursakët ka nevoj. Kjo nuk ndodhë. Jo vetëm nuk ndodhë më, por ka një munges totale transparenca. Së kush nuk merë vesh më nga dursakët, se që ndodhë pas dyrët një bashkje që është si një drejtori rajonale e qeverisë qendrore. Durrësi është qyteti dytë më i madhë dhe Durrësi ka kapacitete ekonomike të jashtëzakonshme që e rivalizon Tiranën në mënyrë fare normale. Ka nevoj vetëm që të jepë mundësi dursakve që të çlirojnë energjitë e tyre për të prodhuar atë që madje shumë të tjerë do të kenë zili. Ka në aspektin ekonomik, ka në aspektin kulturor, arkeologjik, të turizmit,
bujësor e tjerë të gjitha hapësirat për të qenë një pol zhvillimi, sepse është de facto një nga motorët e mëdhenj të ekonomisë shqiptare, të produktit brendshëm. Nga ana tjetër është ky qytet që edhe kur u trondit më shumë se kushton nga tërmeti para një viti, vazhdon e vidhet nën emrin e rindërtimit. Qytetarët trajtohen si në mos më keq, dhe nga ana tjetër shohim klientelizëm të jashtëzakonshëm dhe korrupsion në mënyrën se si përdoren fondet që janë të dedikuara për qytetarët, por në fakt shohim xhepat e klientëve të qeverisë. Përfaqësuesi i opozitës siguron se pasi Partia Demokratike do të vinë në pushtet, qyteti Durrësi do të pësojë ndryshime rrënjësore.